Ne mendojmë që shoqërinë e mban shteti ose e mban mbajnë strukturat e rendit e mbajnë këto. Jo, jo, shoqëria është e tëra e mbajtur në unitetin kuptimor. Për ata që nuk e kuptojnë kuptimin e kuptimit. Se më kujtua ministrja e Shëndetësisë tani që kishte bërë një që u bë virale. Po. E mundur edhe e pamundur ato. Po. Nejse s'ka rëndësi. Ose ka rëndësi, ta bëjmë si ajo. Po pak rëndësi ka, sepse gjërat sa do rëndësi që të kenë në fund fare s'kanë asnjë lloj rëndësie. Dhe do duhesh të gjesh rëndësinë. Po tashti kalojmë, po se nganjëherë njeriu duke kërkuar më të mirën për të bërë një analizë, e merr analiza me vete. Gjuha ka këtë rend. Po. Gjuha është si lumenjt, është si ujë, është si ujë që rrjedh dhe jo nëse nuk di të notosh, jo gjithmonë ti je ena e duhur për ta mbajtur në sens.